Valla, moj non, shumë është të mungu pini. E si ka me bo, moj pini? Do të mu pajtu. Sa je shike, zonë këty ishë, si shkon bini qëllë. Do të me bo gajrat që ke. Do të me vazhdu jetë, s'kem që ka me bo. U që unë e vrajten moshën matë mirë. Qështu ko në shkru me me ndodhe që ka em? Qësh mujte me vroku shërini jun? Eh, mëj që ka em. I pa njëri bënd gjithë shka. A vrohen fëmija pëse jën hi gjoja në ora? Qështu ko në shkru me s'ki që ka me bu. Do të më pajtu. Peshe bobën, dita ditës, po bobët ma keqë. Po që ata po të thotë nëmë, unë edhe ti du të më botë fortë, e me bo gajretë, se kur përnashe boba jetë mu edhe ti, veç ma keqë po bohët. Botë po më nëna, mësë me dojlë bobës për para, po së po mojë. E shi qërë që të kur nëna ty që i kajë. E zemra mu ka shkru mu. Po njeri ka ma i fort se guri.